Ka mund si që të thash. Faleminderit, faleminderit një ditë të mbar. Një ditë, një ditë. Një ditë të mbar. Të shi, të shi si identifikoj. Kush jeni? Të lutem. Ju jeni në çuri televizion. Po. A mund të keni pak më shumë? Po. Ktheuni nga kamera, nga kamera. Themi se po, po. Po tash problemi është që asnjëri mos të mërzitet, është çështja është një sekret e timor. Dhe do e mjeni vesh në kohën e duhur. A bëj fjalë për rrugën e duhur.